Për shëndetjen të zënës të klasës një mbëdjet, rrifilojmë së bashku orën e historisë. Për gjatë kësaj ore mësimore, ju do të njiheni me ardhjen e princ vidit në Shqipëri. Kjo mund të kuptojt lehtësisht edhe nga imajë i paracitur në ekranin të uaj, i cili i një karikatur të vitit 1914, djet, potuar në gazetën britanike Punch, titulluar me emrin Froni i rezikshëm. Bëhet fjalë pikërisht për fronin e Shqipërisë, i cili kishte një sërë problematikash, dhe në të cilin u mendua të ulej princi Wilhelm Vidi. Edhe njëherë përsërisim, tema për sot është Shqipëria nën në qeverisjet e princit Wilhelm Vid. Le të njihemi me rezultatet e të nxënit. Në përfundim të kësaj ore mësimore, ju do të jeni të aftë të shpjegoni arsyet se përse fuqitë e mëdha zgjodhën vitin si princ të Shqipërisë do tjeni në gjendje të tregoni organizimin e principatës shqiptare si pas statutit organik, do të evidentoni vështirësit e qeverisjes së princ vitit, si dhe do të diskutoni rretherolit që pati vidi në jetë gjatësi në principatës shqiptare. E njësim fillimisht me një pyetje të rëndësishme. Si u zjot Vilhelm Vidi si princ i Shqipërisë? Ajo që ka keni mësuar dheri më tani, është fakti që konferenca ambasadorve të Londrës, e cila i zhvilloj punimet nga 17 djetori vitit 1912 dheri në istë në të korik 1913, mori në shqyrtim edhe që shqiptare. Pas vendimit, që Shqipëria shpallej principat, autonome, sovrane, neutrale dhe nën garancin e gjashtë fuqive të mëdha, nevojitej zgjedhja e një princi për fronin Eksaj principate. Princi u la që do të zgjidhej me vendim të gjashtë fuqive të mëdha. 19 kandidatura u paraqitën për fronin e Shqipërisë. Mes tyre ishte dhe princi Wilhelm Viti. Princi Wilhelm Viti u zgjodh në fillim të dhjetorit të vitit 1913 propozimin, e mbështetën fuqit e mëdha, fillimisht Austru Ngaria dhe Italia. Por, pse pikërisht Vilhelm Vidi? Sepse a i u pa si simboli unitetit shtetëror nga Shqiptarët. Vidi i përfajson të mësë mirë Shqiptarët. Të ndarë në katër komunitete fetare, ata pan të gviti, pikërisht simbolin e bashkimit të tyre. Duke mos i përkitur as njërit prej komuniteteve fetare, viti do të më njanon konfliktet që mund të buronin nga zjedhja e një princi, musliman, katolik, ortodoks apo bektashi. Vidi i përkiste një komuniteti fetar të pa njohur për Shqiprin e kohës, a ishte protestant luteran, dhe në këtë mënyrë, nuk do të, të ndikonte në shfaqjen e hatërmbetjeve në radhët e shqiptarëve. Nga ana tjetër, në zgjedhjen e Bidit si kandidatur më të përshtatshme për fronin shqiptar, do të, të ndikonte dhe mbretëresha Elizabeta e Rumanisë, e cila ishte tezja e Bidit. Dhe kjo arsye ndikoi së tepërmi në zgjedhjen e princit për fronin e vendit fuqitem dhe ndërko pante vidi një kandidatur të përstachme për fronin shqiptar. A ishte një oficer, i mirë trajnuar, i pa përfshirë në intriga politike, dhe në këtë mënyrë ishte kandidatura më me vlerë për të përraqitur për fronin e Shqipëris për më tepër një individ që nuk shfaqte ambicje haptasin. Nga në tjetër, vidi ishte Gjerman. Dhe Gjermania ishte vëndi më pak interesuar për Balkanin. Një nga kushtet që u vendos në konferencën e ambasadorve të Londrës, kishte të bënte me faktin që princi që do të drejton të Shqiprin, nuk duhet i ishte nga radhët e antantës. Pra nuk do të përkiste as shtetit rus, as shtetit frances dhe as shtetit angles. Në këtë mënyrë, u zjof një princ gjerman. Dhe, çka është e rëndësishme, vidi ishte një njohë si dobut i politikës në dërkomtare. I pa përfëshirë më herët në intriga, largë komploteve dhe marveshjeve sekrete, vidi ishte një figur pak dyshuse dhe në të njëtën një ko lehtësisht i manipulueshë. Në këtë mënyrë me vidin, do të mund të realizoheshin qëllimet që fuqitë mba kishin kundrejt Shqipërisë. Por si mendonin shqiptarët për Hep në vidin? Vitin? Sipas studuesit dhe adetarit ton e Qerem Bej Vlora, viti i jepte për e jep të një njeriu të madh dhe të fisëm, një njeriu të menduar e serioz, të imponueshëm dhe për Shqipërinë ndoshta nga më të ndershmit, i cili ishte i vendosur të merrte mbi vete një përgjegjësi pambartur me vete shumë iluzione. Dhe në këtë mënyr, Wilhelm Vidi, nga noj viti Gjermanis, lak është e ti për të vendosur në një palat mretëror, modest në qytetin e Dursit. Ardhja e princ vidit në Shqipri, ndodhi në datën 7 mars të vitit 1914. pasi princ vidi mbriti në Shqipëri, i shëqëruar nga bashkëshortja ti Sofia dhe dy fëmijet Maria Eleonor dhe Karl Viktor, vidi vendosi që të shprej Shqiptarve dasha e ti duke undryshuar fillimisht emrat fëmive të vetë, Maria Eleonor, që Donika, dhe Karl Viktor, me remrin Skander. Pikërisht në nder të familjes mbretërore në periudhën e Arbrit. Gjergj Kastrioti, njërë ndryshe si Skanderbeu, dhe Donika Kastrioti, bashkëshortja e ti. Pas këtë japi, vidi, sigurisht i para dhe një tjetër situate, duke ditur që problemet shëndetsore në Shqipëri ishin të mëdha, për shkak të varfërisë dhe të padijes, ai dërgoi një ekip mjekësor, i cili vjoj punën në datën 8 mars 1914 për vaksinimin e popullatës shqiptare. Dhe ndërkohë që vendosej në Shqipëri vidi së bashku me Komisionin Ndërkombëtar të Kontrollit Duke u mbështetur në vendimet e konferencës ambasadorëve të Londrës, filloi organizimin e Principatës Shqiptare u miratua statuti organik më 10 pril 1914. Ky statut e shpal të Shqiprin principat kushtetuese sovrane në në e gjasht fuqive të mëda. Princi ishte kryetari i administratës civile dhe ushtarake. A i shpal zgjedhjet për asamblen komtare që të kryente funksionet e institucionit legislativ. Kjo asamble përbëhe nga antarë të zgjedhur nga popullësia me votim të tërthort, si dhe antarë të caktuar nga princi. Pushteti asambles ishte i kufisuar. Të gjitha vendimet që ajo do të merte, duhet të kalonin në miratimin e princit. U kryua edhe qeveria, e cila kishte si kryeministër Turhan Pashpërmetin, Gjua zyrtare vëndit ishte Shqipja, ndërko statuti njëhte pronën private dhe garanton të ushtrimin e lirë të veprimtaris ekonomike, shëqërore dhe politike. Qeveria e kryesuar nga Turhan Pashtëpërmeti ishte një garanci për bashpunimin e Shqiptarve me princin Vilhelm Viti. Ndërko, esat Pashtëptani i bashkohet kabinetit qeveritar me dy poste ministrore dhe vlen të përmendet fakti që Esat Pasha kishte qenë dhe i delegacionit kur vitit ju dorzua kurora e fronit shqiptar në një vit të Gjermanisë. Por si do të vejoj mardhënja midis këtyre dy personaliteteve, kjo mbetet për të parë në vijim. Organizimi i gjendarmëris u vendos në dorën e një misioni holandes, i cili përbohet nga 20 oficerë. Pas disa muesh, gjendarmëria kaloi në në komandën e Britanikve, si pas vendimeve të mara sërisht në konferencen e ambasadorve në Londër. Ndalemi tani të vështirësit me cilat të cilat u përbalë prins viti. Gazetat franceze, në periudën kur princ vidi u zgjof në kryet të fronit të Shqipëris, shpesh përdorën etiketime për princ vidin si princi i zbrazdis, duke ju referuar vendit ku a do të shkonte për të qeverisur. Shqipëria në sytë e francesve ishte një vend i varfër dhe që nuk kisht asgjë. Ndaj vajtja e vitit atje ishte një sfid më vete. Por prins vidi u përpoq. Që të drejtonte Shqiprin dhe të ndërton të atë si pas modelit evropian. Pavarësisht për pjekjeve të tia, prins vidi asi shumë problematika. Ato lidheshin me situatën e pashëndrueshme në politikë, ke në Shqipri, pashtu po edhe në Evropë dhe ndërshka që të kryesore për mëndim lëvizjen borjo e pirote, kryengritjen në Shqiprin e mesme, si dhe shpërthimin e luftës së parë botërore. Problematika këto, të cilat si do e shojmë më poshtë, do ja vështirësojnë dukshëm aktivitetin drejtues të prinsvidit në Shqiprin. Përsa i përket lëvizjes Vorjoj Pyralte, ajo ishte një lëvizje që kërkonte bashkimin e teritorjeve të Shqipërisë së jugut me Greqin. Kjo lëvizje ushtri në teritorin e Gjirokastrës, Imarës, Sarandës, Delvinës dhe Përmetin. Në nëzitjen e Greqis dhe me përshtetje e ushtris Greke që ndodhej në këto teritorje. Kjo lëvizje mori një karakter të armatosur, duke kundështuar vendimet të konferencës ambasadorve për kufirin shqiptaro-grek. Dhe më 17 shkurt 1914, në Gjero u organizua një kongres, ku shkpal shkëputja teritoreve të Shqipërisë të jugut dhe kryimi i një qeverie të përkoshme. Kryeministër i kësaj qeverie u zgjodhë Jorgos Sografos. Pas hartjes së vidit dhe rritjes së presionit të fuqive të mëdha, lëvizja pati një periud pauze. Dhe kërkoj një qeverisi autonome të teritoreve të Shqipërisë e Jukut. Ndërko, të reqa e ushtëris greke, u shëqërua me probleme dhe situata e duke u përkejsuar. Në këtë mënyrë, vidi u detyrua të shpal mobilisimin e përgjithshëm, u shtarak. Dërko që kënë këja u presion pranë qeverisë shqiptare që të hynte në bisedime me zografësi. Qeveria shqiptare nuk pranoi, por ja delegoi këtë të drejtë Komisionit Ndërkombëtar të Kontrollit. Në 17 maj, Komisioni Ndërkombëtar i Kontrollit nënshkroi së bashku me qeverinë Vorjo e Pirote një dokument të njohur si Protokolli i Korfusit. Sipas tij, konfirmohej se të rësia teritoriale e shtetit shqiptar nuk respektohej, dhe krahinave, korç dhe gjirokastër u jepej autonomia administrative. Edhe pse qeveria shqiptare nuk ishte dakord, ajo u detyrua të ratifikoj marrëveshjen në qershor 1914. Ky vendim e rriti shumë pak nëjësin në radhët e shqiptarve, ndaj kënëkës dhe ndaj princë vitit. Kryengritja e Shqipërisë së mesme është një tjetër problem që shëshëroj qeverisjen e vitit që nga mai i vitit 1914 dhe deri në momentin që viti lërgojt nga Shqipëria. Kjo kërën ngritje, fillimisht, u lidh me emrin e satë pashtoptanit, minister i punëve të brëndshme dhe minister i luftës në qeverin e Turhan Pashpërmetit më vonë, u gjukuaj që ndoshta e satë pashtë të nuk ishte të bënte me këtë lëvisje. Ama përshka këta kuzave që ngritën ndajti, vetë vidi e largoja të nga Shqipia duke i adorzuar legatës italiane dhe duke detyruar të nënshkruaj një deklarat ku a zotohej se nuk do të kthehi më në Shqipëri dhe nuk do të përfshihej më në çështjet politike të shtetit shqiptar. Ndërkohë grup, grupet kryengritëse të armatosura vazhduan sulmet e tyre dhe në qershor 1914 Në nxitjen e propagandave të huaja, shpallën programin politik të kryengritjes. Në krye të kësaj kryengritje, qëndronte Qamil Zyber Qameta, nga fshati Shar i Tiranës, i cili në histori një jetë ndryshe dhe si Haji Qamili. Kërëngritësit kërkonin likuidimin e pavarsis dhe këthimin e Shqipëris në në e përandërisë Osmane, zëvëndësimin e princ vidit me një princ Osman, përdorimin e alfabetit turko-arab për shkrymin e gjusë Shqipe, zëvëndësimin e flamurit komtar shqiptar me atë Osman. Nën presionin e kërëngritësve, situata kaloj në anarki dhe u vënëre dhe vë prime të dhunshme ndaj pronës dhe mbështetësve të princit. Hmm. Qeveria e pati të vështirë të përbalonte situatën. Në teritoret e kërëngritjes, u ngrit flamur Osman dhe u rëzua administrata shqiptare dursi, mbeti rrethuar dhe izoluar nga pjesa tjetër e vëndit. Drejtu e si kërë ngriti e sa gjitha do të arestohet në qëshorë të vitit 1915 dhe në gusht të 1915 dhjetës, a i do të ekzekutohet pas një dënimi me vdekje nga qeveria shqiptare e asajkohet. Problematika e fundit me të cilin u përball viti kishte të bënte me luftën e parë botërore. Në vitin 1914, situata kishte ardhur duke u vështirësuar. Të gjithë po përgatiteshin për luftë. Pikërisht në periudhën më të vështirë të vitit, ata të cilët e mbështetën dhe i dhanë OKEN për fronin e Shqipërisë i quhen kurrizin. Austriakët dhe italianët kishin punët e tyre. Mbreti Wilhelm II i Gjermanis nuk pranoj të ndimonte Wilhelm Vidin, duke i kërkuar që të mos e të edhe atë në humnerën në të cilën ishte zhytur së bashku me Shqiprin. Në këtë mënyrë, Vidi mbeti i vetëm për të përbaluar situatën e rënduar politike. A i kërkoj ndërhyrjen e fuqive të mëdha në Shqiprin, por ato i këthujem përgjigje se mund të vini në Shqipëri vetëm për vitin dhe familjen e ti, por ju jo për popullin Shqiptar. Në këtë mënyr, braktisja nga fuqit e mëdha, veçanërisht nga Austro-Ungaria dhe nga Italia, si dhe shpërthimi i luftës të parë botrore, do të bëhen arsyet kryesore që do të detyrojnë vitin të largohet nga Shqipëria dhe të lërë Shqipërin të luftoj e vetme kundra ushtrive pushtuese që hynë në teritorin e saj. Lufta e parbotrore e gjeti Shqiprin në një gjendje të vështirë dhe e përshpejtoj shkatrimin e Shqipris. E vetëmja gjë që mbetej ishte përpjekja e patriotve shqiptar për të ruajtur teritoret e vëndit të tyre. Video lërgua nga Shqipëria në 3 shtator 1914, duke e lënë pushtetin në dorë të Komisionit Ndërkombëtar të Kontrollit. Viti nuk hoqi dorë nga e drejta mbretërore për fronin e Shqipërisë. Por, a do të rikërkoj vidi të drejtat e këti froni? Qëfar do të ndodhë me Shqiprin në periudën e luftës të parë botërore? Kjo mbetet për të parë në orën në vim. Ky ishte mësimi për sot. Shpresoj që të ketë ardhur i qartë për ju. Nëse do të keni vështirësi dhe pyetje, ju lutem më kontaktoni. Ndërkohë, si detyrë shtëpie, ju do të shënoni ushtrimin 4 në faqen 95. Bashkë do të takohemi në orën pasardhse. Deri athere, kujdesuni për shëndetin tuaj. Miru takoheni.